Mirëmbrëma, mirëmbrëma dhe mirë se keni ardhur në Radio Televizionin Publik Shqiptar, në studion 4, në studion e Kur Gjiroj Një Film. Faleminderit publiku. Jemi në tjetër episod të këtij cikli, cikli programi është prodhuar nga Radio Televizionin Publik Shqiptar. Sot kemi një tjetër film, është një film që është bërë emblem, po për shumë arsye që dua shpjegoj pas pak. Përpara se të them titullin e filmit, dua t'ju falenderoj gjithë juve që vazhdoni shkruani, që komentoni, që merrni telefon, që pyesni, që përgëzoni, që keni, sidomos pyetjet, ato i kam me shumë merak, se ardit. Po këtë javë çfarë do ketë? Cili film do jetë? Po filan film do jetë gjithë filmat. Mos u shqetësoni, mos keni merak, gjithë filmat do trajtohen në Kur Gjiroj Një Film. Sot kemi një prodhim të fundit të viteve 80, titulli i të cilit është bërë aq emblematik sa që është futur në fjalorin ton të përditshëm. Po përpara se të tregoj titullin e filmit, kjo ishte parathënia tani, sigla. Është gjithmonë zjarrt publiku në studion e Kur Gjiroj Një Film. Është shumë kurioz, nuk jeni vetëm ju në shtëpi kurioz. Është edhe publiku që më pyet Ardit, po sot çka kemi? Kush do vi? Ç'a do flasi? Ç'a do thuhet? Ç'a do? Si do jetë? Uf, do e shpjegojmë atë. Po orë përpara se i dashur publik, t'ju them se kush do të vi në koltuk që të bisedojmë mua, cili nga persona shumë të rëndësishëm të këtij filmi të që do trajtojmë, do vi. Do të shkoj të falenderoj në Qik Orkestra! Do të falenderoj Maestro Lambertin, Zoja dhe Harqeve, djem... Të ndarje më se e keni bërë këshu që... Apo zonat janë delikate dhe me Harqe, nërsa djem të jam... qara ka gjithë? Është gjithmonë shumë krenësi të shonë në studio, faleminderit që jeni këtu edhe sot, do thoni o qatë bëjmë ardit këtë punë kemi, e di. Po duhet të vini çfarë do të bëjmë. Faleminderit edhe njëherë për gjithë performancën tuaj dhe për gjithë momentet rrënqetëse që na jepni her pas here, sepse ju në shtëpi nuk e keni një fat që kam unë këtu të dëgjoni elementë të gjithë instrumentistëve kur provojnë, kur bëjnë provë. Dhe në një moment, basi dëgjon ato zhurmat e zakonshme që kemi parë nëpër filma që vi dhe nuk lidhet asnjë gjë, fillon momenti që lidhen gjithë bashkë dhe fillojnë dhe harqet, edhe piano, edhe kitara, edhe basi, edhe bateria, edhe vjen një kështu një rrënqetje. Kështu që edhe njëherë shumë faleminderit për gjithë artin tuaj dhe për disponibilitetin që keni treguar për kolonat zanore të filmave shqiptar. Mirë, jemi në vitin 1988. Gjirohet mes Tiranës, mes Shkodrës dhe Beratit. Është edhe Beratin list. Ky film që do trajtojmë është paksa jashtë kornizave. Në ç'kuptim? Nuk trajton detyrimisht tematikën të cilën jemi mësuar të shohim në një pjesë të madhe të filmave shqiptar. Është jashtë kornizave dhe ka një titull që është depistues titulli. Diçka një titull. Për të falur, për treni niset në 7:05 që të gjithë ne kemi batut sa përmendet treni. Trena para ka më, po haqë se po ne i bëjt. Do të jetë në studio me ne një nga regjisorët që ka më shumë filma mbi shpatulla në kinematografinë shqiptare, ka fituar dhe një çmim në festivalin e 8 të filmit me trenin 27:05 me këtë pelikul, në Kur Gjiroj Një Film, Spartak Pecari! Mirë se erdhe, të lutem. Faleminderit shumë, gjitha ajo është e merituar. Ngritja në këmbë e publikut është më se merituar. Zoti Pecari më erdhi në studio më në fund. Çka kënaqësie. Dgjoj. 15 filma ke bërë në karrierën tënde. Apo më shumë? Do është edhe më shumë. Nuk jam bërë kështu tani, si janë këta artistët, po, nuk e jo, bërë. Nuk, vërtet, nuk i ashtu se jam bërë dhe sa filma televizive, kështu që
nuk i numëroj dhe nuk Mirë, po bëjmë atë. Po bëjmë shprehin në përgjithësi gazetarëve informativ me mbi 15 filma mbi supë, edhe kështu jemi të qartë. Tani jemi brenda. Dhe erdhën në Shqipëri mbasi nisën studimet në Bukuresht, se do bëjmë një shkrim të vogël. I nisën studimet në Bukuresht, po si mbarove dot se Pushteti Popullor tha boll me rumunët. Po. Eja se në Tiranë bëhet nami. Po, kishim frikë. Se çfarë do bëri? Kishim frikë mos bëshim spion. Edhe e kuptuan kur ishte ti në vitin e sa të studimit. Vitin e tretë. Vitin e tretë. Atëherë mund të ndryshoje ti, të bëhesh diversant. Atëherë ishte këta se këta. Si dihet se ç'bëhet me këta. Mirë, dhe pastaj doli t'u kthenin spion këtu brenda. Filmi i parë ishte 1977. Po. E mban mend titullin? Ne vinim nga lufta. Ne vinim nga lufta. Nuk vinim nga Rumania, vinim nga lufta, në atë kohë. Ne vinim nga lufta. Dhe 11 vite më pas vjen momenti i filmit që trajtojmë sot. Treni niset në 7:05. Tani, para se të futemi në të thellët e filmit, do të shkojmë në reklamë. Themi pastaj. Se titulli është pak i gjatë. Pa treni niset në 7:05. Dhe ka edhe gërma edhe shifra. A kishit një terminologji tjetër më të shkurtër, siç themi ne, që është Spartaku, e thrasim shkurt Taku. Pra, në këtë rast treni niset në 7:05, thrisni pesa ose treni? Jo, treni niset në 7:05. Nga fillimi deri në fund. Nga fillimi deri në fund. Po, pse, se ishte të koronizuar apo ishte respekti për pjesën? Jo, nuk e di, po nuk na ngjiste 7:05, nuk na ngjiste treni, nuk funksiononin. Dhe pastaj ky titull u fut edhe në fjalorin në përgjithësi shqiptar. Po, hyri, avash, edhe shkojnë në për televizione, në për emisione. Me sa duket bëri përshtypje, unë kemi diskutuar gjatë për titullin. Me kë? Me skenaristin, sigurisht, me në Gjeti Tafën. Në Gjeti Tafën, po. Edhe në këtë diskutim, pitoj pjesa që mos temi asgjë, se sa të temi në përmjet titullit gjithçka. Sepse edhe filmi ka disa tema brenda, edhe njerëzore, edhe pjesë të punës, kështu që arritëm në konkluzionin që treni niset 7:05 në fund është më i veçantë. Ishte Spartaku Cari me ne, faleminderit i tha, i zauroj gjithë pyetjet që kishte. Dëgjoj, e nisim thjesht bisedën dhe pastaj do hym pak më shumë në të gjithë këto detajet e tjera, edhe të titullit, edhe të marrëdhënieve njerëzore dhe të kompleksitetit të gjithë skenarit, se ishte skenar i veçantë. Po, përpara se të nisim me këto, do e nisim me shoqërimin. Që është një nga gjërat më bazike për të realizuar filmin. Dhe e thash në hapje, midis Shkodrës, Tiranës, po hyri dhe Berati. Edhe pak Durrësi. Edhe pak Durrësi.
në bangën e Durrësit. Pjesë eksterieri. Pjesën e interierit. Pjesën e interierit, që është momenti kur futet për herë të parë në skenë Çimxhepa. Po, kur futet për herë të parë. Ai moment. Po, ai moment. Se duket që është ndryshe po, nga të tjera. Ishte ndryshe atë sepse na lejonin të futeshim në bankë edhe në zyrën e drejtorit. Drejtorit të përgjithshëm dhe atje kemi xhiruar. Se ishit kino studio ju. Na respektonin atë. Se ishit kino studio, shkoja gjithandej, nuk e diskutoj. Pritemet e shëgjërimet. Do më flasësh pak për këtë shëgjërim të parin të lutem. Djekim shëgjërimin. Hajde, Olu. Mirë që të pash njërë të mërzitur. Që pas kështë? Bëra fjallë me drejtorin. Në zorin nga zyra. U dhe se qke? Së shta që thjeshtë, edhe unë e të prova. Kome me drejtorin të? Të pëllqenë kë? Dhe lëta ka pak për veshësh. Më dha një shok. Më dha për vajzën e motrës e më ngri veshët. A ma ati qërë bëndë të njësë më trëmbe? Kape, kape, kape për se të hiku. Këti, këti, këti. Pa do një dhimbje të të mashme. Më më romantë. Shkodër, Tiran, Durrës dhe Berat. Unë, kur kam parë, mbaj mëndë, kur kam parë filmin, base jo për herë të parë, se duke më qënë shumë i vogëllu, kur kam parë për herë të parë, sigurisht jo në premierë, se nuk ishe lindur ende atere, po kur e pash për herë të parë, kishtë një gjë që nuk më rrinte, sepse shia stadiumin edhe nuk kuptoja ku ishte xhiruar. Dhe pastaj zbulova. Nuk ishte sekret shteti, po mora vesh që ishte në Berat. Pse lind kjo nevoja e kinastit që të bëj këtë ndryshimin? Se Tirana ka stadium, Shkodra ka stadium, Durrësi ka stadium e që keni gjuar në Durrës. Po e para një, Beratin, kam një nostalgji për Beratin. Edhe e kishe të ndër personale? E kam personale, sepse kam gjeruar kohën e largët nga Mesjeta. E ke gjeruar në Berat? Në Berat, edhe në gjithë ambjentet e pazarit është ndërtuar gjitha jo... Gjithaj dekori madhe, Berati na ka prit mirë, e kisha në qik edhe pjesë personale. Por, ajo që i takonte këti filmi, ishte që ngjarja do të zhvilloj jo në Tiranë, por në një qytet, që mund t'ishte Durrësi, mund t'ishte Shkodra, mund t'ishte... Po, se ishte vendosur kjo? E kështë vendosur ti, e kështë vendosur... Jo, e mendua me piktorin që të ishte një qytet, që pranë ati qytetit të ishte një pjesë e malit, ku do të priteshin drutë e tjera, të ishte pjesë e një qytetit, jo pjesë e Tiranës. Qartë, do më thërë, një qytet, jashtë Shqipëria, ku pastaj vinë skenat që është ndërmarja e pyëve. Ndërmarja e pyëve që të ishte aty dhe të kishte prapë gjithmonë luaj me atë që nuk duhet të kritikojmë shumë këta të mdhenjë, duhet të kapim atë pjesën më poshtë, se lartë pasaj mund të ketë probleme. Se s'na duhet ne që të fudim e dy sipër pasaj me to. Kështu që ishte gjitha e loja e... Pam një lepur, që është element kur ndiqet nga Adi dhe Etleva, pasaj ajo rëzot, ndijet keq, Eva Elikaj. Lepuri si element, se mund të ishte një qenë, një macin, pëse u zhjot lepuri? Kishte një metaforë? Po ka një metaforë që lepuri është mi butë. Edhe vetë personajë kryesor është një personajë pozitiv, i butë, njerëzor,
edhe pse ha shumë të goditura, prap vazhdon me të saj. Mban mbi shpatulla, domethënë mjaft probleme. Domethënë ishte metaforizimi për këtë gjë. Po, është një lloj metaforizimi, sigurisht, jo shumë i fuqishëm, po. Me qartë. Po si vjen vendimi? Domethënë e vendos skenaristi, e vendos regjisori, është një bisedë për bashkët. Tashi e di si shpuna, pas kaq vitesh e kam nisur filmin me plok të zeza, edhe pas kaq vitesh edhe kur vija këtu në studio, po mendoja, mora po ta kisha këtë film tani. Për ta bërë tani? Për ta bërë tani. Qa do bëja? Edhe me thënë të drejten, shumë do ndryshoja, sepse ka ndryshuar koha 40 vjetë. 40 vjetë ka ndryshuar eksperienca ime, ka ndryshuar ngjarjet në Shqipëri, sistemi e shumë gjëra tjera, po një gjë nuk do të ndryshoja. Anën njerëzore. Atë do e mbaja ashtu, ana njerëzore është e rëndësishme, mora se. Tani, në Shkodër ishte pjesë më e madhe xhirimeve? Jo, pak ka qenë edhe në Shkodër, pak në Shkodër. Duke qenë se ishte pak, dhe kjo pak në Durrës. Si ndjej komunikimi me popullatën, me qytetarët? Do të thonë kishte një kështu një kuriozitet, a vinin ne na përkrahnin kudo që ishin. Me thënë të drejtën, nuk kemi pas probleme, çdo gjë që kërkonim, do me thënë ka pasur shumë të qia sistemi, po ama nëse ne kërkonim një diçka, ne na plotësoheshin në... Do me thënë, vazhdoj kjo histori që më kanë treguar edhe në 88-ën, edhe më tej, pastaj që po erdhi kino studio... Vazhdojnë dhe kino studio, të priste sekretari, dini njerëzit atje, po të kërkoj një gjë të realizohet. E mirë, pa da e më bërda do vepra. Unë, në një film që e kam vënë shumë pak, kam zirë në ndecen. Edhe biseduam me ata të Ministrisë Mbrojtjes, po si më thanë, ta nxjerrësh. Vajta e nxora në filmin vetmi. Nuk të thanë kë në ndecen do? Nuk të pyetën kështu këtë do? Se këtë zirë që në ndecen jo, i shohen tu? Jo, 105. Jo, vetëm atë jo, mirë, se pas taj, po, 104, 106, po, 105. Këtë apsirë, këtë mundësi i kishin. Kur nisi puna për realizimin e trenit niset në 75? Shikon, ne punonim, bënim 14 filma në vit, nga një film në një tjetër, unë bëra... Periuda që mundim Hollywoodin, po. Po, të mos eshtesh, pasaj me një herë ne gjatë ju kishë punuar për këtë, do më thëmë pothuaj se gjdo vit bënim nga një film, prandaj them që vetëm kemi punuar, sa erdi një moment edhe thamë, ore, po bëllë se ne nuk po shojmë as... Po kemi kohë me marrë një eksperiencë, po shojmë asnjë film, po lexojmë dot asgjë, sepse të përparojmë edhe ne, po që të lëvizim edhe ne se mbetëm aty, kupton se sarinim dot, domethënë të sa të mbaroje filmin, se duheshim bër patjetër 14 filma. Ishte e ndarë. E ndarë. Pse ku do cilë sekret të kësaj shifre? Pse duhet të jetë 14? Nuk e di nga kishin. Se mund të kuptoj duhen 12, një në muaj. 12, një në muaj. Një në muaj, 12 filma, këta janë njerëzit që bëjnë. Si punë e filmit të treni 27.5 me planin, i kanë thënë ato 12, bëjmë edhe 14, ne. 106.6%. 106.6%, mos jemi 100%, po të jemi diçka më të epër. Më edhe sa bëhet. Më ndodhë gjithmonë gjë shumë interesante, Spartak, edhe ju në shtëpi me publikun. Publiku im është shumë mirë, është shumë mirë, dhe kur futemi në bisedë që flasim për filmat, gjithmonë publiku është duke dëgjuar, me mbasem do njerë dhe me më shumë vëmëndje se unë. Se unë e ka mëndje të skalit atë skenari që do fuzim pas taj se dujtë dhe publiku është kështu. Dhe pas taj më shemë mua, a po, bravo, shumë bukur! A, jeni shumë të mirë, Oke, do shkojmë tani në një moment, një dëm të madhë që i keni bërë natyrës shqiptare, ju të poshtiri dhe kino studios me këtë filmin. Djekim dëmin që kam bërë, një dëm të jashtë. Shini të dëmë. Një tjetër. Një vjeni. Jo, tjetër. Qënë të shënë? Filë shaka e idhure shartarëve.
Këto stiva nuk kanë marrë mundimin t'i heqë njëri prej këtu. Tani ato janë kalbur dhe zblenë me parazi. Ditë në mirë. Ditë në mirë. Po këtë që. U prem femët, ajo skenë është gjyruar në? Në Gjinar. Në Gjinar, po, në Elbasanet. Okay. Dhe ishte një ndërmarje pjore reale, besoj. Po, reale, reale. Ne, kur pam vëndet, bajtëm pam edhe këtë, se kjo ishte objekti kryesor që duhet kishim pem të shtrira, që të kalbeshin dhe na duhej që e kishim informacionin, po duhet të shikonim ku ishte. Kështu që e kishim të përcaktuar dhe po prisim me angë se mos i mblidhin edhe nuk i gjenim. Po, se kishin vërtet planin ata, po, jashtë filmit, do më thëmë. Por nuk çanin kokë, nuk kombinonin dot. I kishte ikur nga dora i kombinime dhe kishin mbetur pemët, ashtu edhe që të vërtet dukej si, si kur ishte një varezë, varezë njerëzore, ashtu dukej. Edhe i kishin bërë dhe me kryqe, i gjetëm të bërë ato kryqe. Nuk i keni bërë ju ato? Jo, jo, ishin të bërë me kryqe si kur kishin vdekur, ua, thash, kytë detaj fantastik. Për qërë ishin ato kryqet? Po që ky do pritet. A, ishte endar, do më thënë që ka është pemë që do bjeri. Ky do pritet. Ne pastaj, sigurisht nga skenari, kur e shikon në film, gjithmonë mendova, thash, do ketë efekt shumë të madhë kur ta shikojnë gjithë këtë le prerjen e pemëve, se atëra mund të realizonin, si që thash, gjithë shka, po kur të shikojnë gjithë këto pemë të shtrira këtu që nuk funksionojnë dhe nuk nuk shërbejmë për asnjë gjë, mund të kthehet probleme dhe në fakt janë bërë disa shkurtime që mos ishte aq i fuqishëm ai impakti. A keni prerë montazh? Po, kemi prerë sepse që mos krijoj ajo. U munduam të prismin sa më pak, po do më thënë një nga vretjet ishte mos e bëni kaq të madhe. Sepse morët kritika që kishit prerë shumë pemë. Po, morëm kritika që kishim prerë pemë, po ishte domosdoshme, ishte pjesë e skenarit edhe... Kështu që kino studio, va me natyrën, mos u merrni, mos u ngatroni me natyrën tani. Janë pemët na duan oksigjeni. A tani të tilla pengesa burokratike ti quajmë. Ke pasur shpesh në këtë film, në filma të tjerë, pra po, këto. Po, në këtë ideologjizëm patjetër, patjetër. E di si rrinim si në gjyq kur diskutoheshin filmat, atë nuk na fusin as brenda. Hynin, vinte ministria, futeshin në drejtori, bëheshin janë 30 veta me makina, mbushi kino studio me bencat e tyre, kupton, edhe theshin rri për jashtë, prit të ashtë qatë mendimit të marë. Që ata diskutonin skenarin? Që diskutonin filmin. A, kur bëhe shfaqja... Po, po ta nisim nga skenarin, skenarin e diskutonim në kino studio, një në redaksti, pasaj në këshillin artistik ishin 30 veta, dhe në fakt kishte një të keqet madhe që 30 veta diskutonin për një skenar, njërë jepte një mendim, tjetër një mendim, dhe filluan filmat të ngjisnin me njëri tjetrin, sepse filluan vërejtjet të merrin një formë, do më thënë, hiq këtë, sikur të mos dali kjo, sikur të jetë kjo, sikur të shu edhe morë një uniformitet, sa shumë filmat mi në gjasin me të Kristajt Mitros, ose njerëzve të tjerë. Pikërish nga kjo, nga kjo mendim nga, që jepe... Nga kjo mendim që vinin edhe bëjës si të përgjithshme, pasaj, kupton, bisë kush jep të mendime, nuk kishte një individualitet që të shkëputej regjizori, ky regjizor ka këtë frymë, ky tjetri ka këtë frymë, ka këtë stil, ka ashtu. Do të thënë gjithçka komandoi nga e gjitha dhe duhet të ishte shumë i kujdesshëm që të dihet çfarë të zgjidhje, çfarë të lije. Pra, jo çdo gjë ishte fush me lule në kino studio, do ishte titulli i këtij episodit. Kalvari gjatë. Por ishte edhe fush me pemë të prera. Mirë, në këtë zonën e Gjinerit që më thua, po edhe në vendet tjera në eksterior, pra jashtë. Sa të vështira ishin xhirimet? Se koha, se terreni, se nuk është si tani. Tani është shumë tension kur fillon xhirimi, se duhet mbaroj për 40 ditë, se një ditë koston shumë. Se atere, bugjeti, se atere është... ne mund të rinim, prismin diellin, se nuk na intereson, e theshen s'ka dal dielli. Si Kurosawa, që po, kishte gjithë ushtrinë aty dhe priste linde që donte ai. Po, pak a shumë. Jam kujtohet me filmin Dimri Fundit, unë sa po kisha ardhur, isha asistent atje, edhe kemi pritur 15 ditë, hanim, pinim, rinim, prismin diellin. Që të, po, se duhe skena është duhe. Se duhe skena kështë më nërë regjia është. Po, mirë, dakord, këto janë, kjo është pjesa e bugjetit. Ma kanë thënë, Arben Basha, po më tregon dhe në episod në galuar, kur flisnin për nëntorën e dytë, që nuk kishin pengesa fare,
Unë se dija sa bënte filmin. Thuaj se, se këtu do të dilje, që thuaj se na shtypnin lek. Duhen lek, nuk e dija fare. Unë mbaroja filmin dhe se dija sa kostonte filmi. Unë kërkoja një gjë, duhen këto kostume, duhen këto, se kisha idenë, nuk kisha kurioz fare, s'kisha lidhje fare me ekonomi. Dhe nuk ishte një njerëz që vinte të thoshte, po po, është po, tezë artistike, keni drejt, mos u ndaloni. Mos u ndaloni. Nuk ishte një njerëz që vinte të thoshte, kuptoj gjë apo kjo, ne them realitetin, nuk po them për lavdë. Ne përkrahshëm sepse i bënim zmeten si thua atyre. Edhe ata ishin të gatshëm, na jepnin çdo gjë ne që ne ti bënim zmeten atyre. Po s'kishte njerëz që vinte të thoshte, o o shoku Spartak, po se na lep tu tani. Jo, jo, nuk ishte. Zero, asnjëherë, fare. Ju qofshin. Ignin legët. Ju qofshin. Megjithatë, me teknologjinë e kohës, pra me kamerën, me pelikul, me shiritin kinematografik, dhe me dritat që duhet merit me vete, që si merit me generator, ku diun. Po me generator. Me frezën e latme. Nuk ishte vështirësi në këto terrene të thyra? Ishte nga 100 kg ato 4 veta e kapnin ato. Nuk kishim këto kushte që janë tani, me pak drita, me mënyra si xhirohet tani, kemi pas vështirësi të ndaja ashtu. Domethënë, po ti shikosh jetë mbrapa të trajtimi i portretit, i ambientit, i kështu, nuk ka qenë në këto nivellet që janë tani, për shumë në kërkes për si nga regjia, si nga operatorët, si nga ato. Nuk ishte shumë vështirë. Binin blok ato, të binin bal ato dhe të binin në sy. Ata që kishin sy të bardha, kishin problem, të shikonin sepse i kullonin syt nga forca e digës madhe. E më mirë se ti në atë moment i fut një batut si një pjesë skenar të poçan. Edhe ja, tori mirë, drita, syrë. Okej, okay, mirë. Jemi, do shkojmë tani të trajtojmë vërtet thellë një nga pikat më emblematike të gjithë filmit. Titullin e filmit. Ndjekim titullin. Dhe gjërë të leve, nuk do të marrësh lejen e zakonshme. Unë i kreve veprimet. Ska gjë, flasun me shefin e kuadrit. Nesër do të shkojmë bashkë në Tiranë në drejtorinë e përgjithshme për çështjen e kreditit. Edhe për disa probleme të tjera. Unë nuk vi. Do të vish. Je punojse e kreditit, kjo nuk është më dëshirë. Unë nuk jam mirë. Nesër do vizitojmë dhe besoj do marr raport. Nesër në Tiranë do të shkoj me tren. 7:05. Që është komplet pa lidhje kjo batuta, me gjithë brëndin. Ka një lidhje, sepse ka një shkëputje, kur i thuet treni 27:05, fillon një loj lidhje e fsheur midis qimit, po flasim se emrat nuk i mbaj mend të personazheve. Astrid, mbaj mend unë, çka? Astrid. Astrid. Unë s'kam bërë 15 filma, kam memorë dhe freskët, mos e shtetë. Edhe personazhet të Evës, edhe të Levës. Të Levës personazhi i Evës. Ashtu. Dhe fillon një temë tjetër ai nga ai agresion që kishte ndaj të Levës. Po, që ishte i prerë dhe çdo. I prerë kështu. Kuptoj që kjo ishte një sikletë. Edhe u kthye në planin njerëzor. Se ka edhe introspektivën që ai është momenti që ai thyet dhe fillon të gjykojë që jo gjithçka duhet bërë se e kam shok, po ta shoh në çik më qetë edhe në raport më njerëzor edhe me Tlevën. Domethënë ka një ai është momenti që çimi thyet. Domethënë treni 27:05 ka të bëjë si thuaç me një marrëdhënie të fshehur, po të dukshme. Me njëri tjetrin që merren vesh që mund të jetë nesër pas nesër edhe një dashuri mes tyre. Po që ju e keni lënë me kast? Po kemi lënë, po, spektatorit të mendoj çfarë të doj, sepse kur e ndjek çka thuhet. Kur e ndjek kur e shef filmin, të krijohet kjo përshtypje që midis atyre dy personazheve, thënë, po lidh një gjë, sepse kjo ndërkohë është ndar me trajnerin e futbollit. Film tjetër, është film tjetër. Po nuk keni bërë një treni 27? Pjesa e dytë, jo. Ajo papesa, i ka rëndësi. Ajo papesa, po jo, se treni 27:05, dy, nuk shkon. Po ta bënit si që bënë Hollywood i sot, që ka një tema dhe hec. Edhe me bugre është që të shqit kemi as tren. Kemi, po a bënë qeveria, mos folë këshu tani, kemi trena.
Kemi trena u buxhetuan. Do vim në Rinas me tren, në Durrës me tren, pastaj do ikim deri në ku diun, edhe në Prishtinë, edhe për Prishtinë po bëjmë tren. Okej. Zgjedhja e titullit që ishte në këtë dikotomin midis o do themi një gjë që i tregon të gjitha. Po. Që supozohet një titull shumë i gjatë. Po. Shoqja që mundi ku ose pastaj do themi diçka që është i bukur, por nuk tregon asgjë. Po. Sa kohë u desh për ta vendosur? Po shumë e kemi diskutuar. Që në fillim që kur u bë skenari. Po si titulloi skenari në fillim? 327/5. Që në fillim. Po. E kishte vendosur. E kishte vendosur negativu dhe e diskutonim, po nga që u mësuam pasaj, sepse titulli është shumë interesant. Në fillim të duket sikur po ky titull. Po duke qenë prezent tërkohon 327/5, 327/5 të bëhet si pjesë e jotja. Edhe kështu ndodhi edhe me këtë. Edhe u familiarizua me këtë. Familiarizua 327/5. Po. U pendove më pas? Jo, nuk. Patë ndonjë mendim që jo, se nuk titulova... pata, nuk pata, si që thashu, isha mësuar. Isha mësuar me atë titull edhe nuk pata. Po për ndonjë titull, ndonjë... Ma thuaj vetë mosh, pas dëgjoni. Ndonjë titull ndonjëherë, e penduar për ndonjë titull ndonjëherë? Po. Për kë? Po ja... Jo për filmin, për titullin. Për titullin. Që pse e titullova kështu? Edhe tani në një projekt që kam, po edhe projektin për para që kam pasur që ja kemi vënë Ada në fund, kanë qenë disa titull tjerë që si mbaj mend. Ada është filmi 2013-ës me britanikët. Ka një 10 vjet me britanikët që ashtu do t'ja u sjell që ta çfaqë televizioni shqiptar. Faleminderit shumë, faleminderit. Zakonisht njerëzit, nëse shef këtu në tavolinë, unë kam dy elemente të dy filmeve shqiptar. Agrondomi më solli një pjesë të mbetur të fashos të papërdorur nga Kadri Roshi te Lykuqen Bimore tek skena mbasi rrëzohet. Po. Dhe Arben Basha më solli këtë gjufkën e vogël që është një gjufkë e një testi flamuri përpara se të bërin flamurin e vërtet realizuar për nëntorën e dytë, atë që bën Marigoja themi dhe pastaj e puth në fund disa buletini. Ti në këtë rast na solli një film. Faleminderit shumë. Unë do të rrëfej që se kam parë Adën. Është film interesant. Është film goxha interesant. Një çfarë po ta bësh ti, mos ti interesant. Jo. Ta jo, si zoti pecar, të lutem tani, po të lutem sa nuk ka, a dale. Okay. Po për ti, për i e penduar për titullin për Adën se nuk tregon gjë për filmin apo? Po edhe ajo pikërisht nga kjo vuante se Ada. Po nuk ja gjetëm dot, u rrotulluam me lloj-lloj titull, si mbaj mend tash se çat titull, po di që bëm lista të gjata me titull edhe s'na u mbush mendja edhe më në fund vëm emrin e një personazhi. Edhe e lad ashtu. Edhe e lam. Pra, është e njëjta procedurë e prindit kur e merr vesh që është do bëhet me fëmijë, po, edhe bën listën. Po. E, pak a shumë. Si ta quajmë? Po, si ta quajmë edhe mbase ngjesën në një vend. Dhe ajo që të mësohet veshi pastaj si në rastin e 327/5, mos i quani fëmijë 327/5, ju lutem. Se shuaj. A, da, po, nuk ka problem për të quen, po, jo, 327/5, aman. Oke, okay. Tani, skenari, me që flisim për negativun, ishte skenari e ashkornizave për kohën? Në përgjithësinë, negativu, unë kam punuar, kam bërë disa filma. I ka të gjitha e ashkornizave, i ka shumë të kujdesme, shumë regjizor, nuk mereshin me temën e ditës, se tema e ditës ishte shumë delikate, dhe duhet me shumë kujdes në rrogos të punoje, se kënaqësia jonë ishte të thonim diçka më tepër nga ajo që jetonim, pra të jepnim ngjarjen, po brenda njeriu të mos e degeneronim edhe të flisnim me slogane, me budallëqe. Kështu që negativu ishte mjeshtër i këtyre temave të ditës, kapte diçka dhe pastaj analizonte në planet njerëzore. Mua më bën përshtypje shumë elementi njerëzor si është trajtuar. Si për shembull momenti që ndjekim tani. Të lutem miri, i miri, miri. Astrid, ajo nuk është atë zanë. Me gjitha të, gjendja e saj është serioze. Ajo ka një tumor që duhet hequr. Si? Po. Me gjitha të duhet bëj disa analiza që të vendosim.
Pastaj mendoj ti më nështrohet një operacioni. Faleminderit, profesor. Rrugaj, miru pafshë. Miru pafshë. Dër të tjera, të dëgjosh nga mjeku specialist, që nuk është të nxënë, por është më tumor. Dhe busqeshje Eva e Likajt, edhe pastaj nuk zhduket fare, se do s'ka gjelatin të tumor, vetëm mos jepsh të nxënë, se o bo mendimi i kohës. Dhe prandaj them, delikatesa e treguar nga ju në këtë mes duhet këtë, ka qënë. Ishte një problem i madh edhe për trajtimin në, se si do ta trajtoja. Se një absurditet i tillë, pavarësisht që ekzistonte ky lloj koncepti në Shqipëri që vetë morali në familje, se ne jetonim për të tjerët. I thot, jetonim për nëna që thirrë atë djalin të vijë këtu, se ai do vinte, baba i thot dil jashtë nga shtëpia, se bo ç'është kjo që bëre ti. E lan fëmijën ik qiro, din nga shtëpia. Se kjo kam idenë që është një gjë që ndodhte realisht, nuk është se është një gjë që ndodhte realisht, po bashkimi i këtyre dy gjërave. Pastaj solli ato emocione mjaft të bukura të cilat i realizon Mimika Luca dhe Ilia Shyti, kur pinë verë me atë gjysmë të çliruar, me dhimbje, bashkohet dhimbja me çlirimin moral. Si më lejo mua të bëj atë që për publikun, për Mimika Lucën, për Ilia Shyti. Sepse vërtet është një skenë shumë domethënse, momenti që pastaj Eva do të pi një shishe verë dhe merë të dytën. Që jep moral prindërve, është shumë bukur. Që do t'i japi zemër që çke se do shkojë njërë. Edhe ta shikur e kujtoj, domethënë me erdhi skena në kokë më ndihem i emocionuar. Po si ishte puna me, se flasim për Ilian, për Mimikën, Kam idenë që nuk është se ke pasur shumë nevojë të punojë me aktorët. Jo, janë aktorë brillantë. Unë kam pasur fatin me gjithë aktorët, sepse si përmendëm nuk e di do të më pyesësh apo jo, po ama kam pasur ajkën e aktorëve. Do të pyes për të gjithë. Me Çimin, me Xhevdetin, me Evën, me këta që thash, me Spiro Dunin, që edhe ai ishte një lloj karakteri. Kështu që në përgjithësi unë kam bërë kujdes me filmat e mi për të zgjidhur aktorët, për të marrë aktorët më të mirë. Nuk kam toleruar tek aktorët. Aktori është lëngu i filmit. Me që ishim të morali, më kujtua tani një skenë, nuk e kam skaletuar, për janë diqeni se kuptonë mirë i mirë atë skenën që ata të dy puthen në fillim për e që. Ustaqe. Nuk pëlqen? Sa i shumtuar e bër. Vërtet? Ëh. Ti heq. Jo, jo. Je mërzitur? Shumë. Mirë që janë telefonat. Se edhe zërin do t'i kishim harruar njëri tjetrit. Më shpove me këtë. Me që ishim të morali, se prandaj më kujtua, se si do që tjetë, 88-a është, nuk është se jemi në 62-shin, po duke ardhur nga kjo situatë që o bo vajza është të zanë dhe është e pamartuar dhe turpi dhe morali dhe familje, filmi hapet me këtë skenën që këta dy të dashuruarit pa tjetër që ishte edhe publike gjë, ja puthen, po nuk ishte një qik vështirësi, themi në realizim? Apo në shkrim, apo në gjirim? Ki ishte një loj vështirësi që po të kisha këmë gullur më shumë mundet edhe të ta kryenin edhe më bukur, po në fakt raporti që Eva ndërtoj me Spiron, ishte një raport shumë
i dashuruar, në lloj dashurie e saj dhe mbasës kishte nevoj për ato puthje, se ishin ato ledhet që ajo ditë i apë. Dhe nuk ishte nevoj të shkojë në gjeografike, të themi. Nuk shërbente për në një gjë dramaturgike që duhet të bëje pa tjetër. Ishte një raport që, kur e shikon të tërën, nuk e ndjen nevojën që ore e putit, apo se pra, nuk është një gjë që mungon, të themi, në gjithë pazë dhe në filme. Qartë, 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 qartë. Mirë. Okej, para se të shkojmë në reklam, a pati censur filmi? Po, përveç atyre skenave që thamë që u prem pemët? Ato, sepse duke qenë thjeshtë morale, unë kam bërë një... kam pasur kujdes që t'i jap një lloj të drejtë edhe atij që gabon. Do me thënë, po të veshre skenat e fundit, do të flasë ndoshta pak më vonë për ato se janë, është momente shumë interesant. Do vim të gjithë skenat. Po, atëre flasim më vonë për këtë ashtu, po kanë qenë marrëdhënie njerëzore dhe së ndërynin do të shumë dhe nuk kuptoheshin, sepse edhe heshtja e tyre, ky nuk ka qenë film aksioni, ishte një film që është mbrapa, do me thënë, duhet pa në rrje, në rrje, në rrje, me ideologjinë, thua, dhe partisë që nacionalojit e kjone. Rrinin kështu si titulator, por nuk kapnin do një gjë. Qa kënësi e ke pasur ti, si regjizor, kur ata rrinin kështu si titulator, më thuet vërtetë? Po, sigurisht, ore me zorë me në frë. Asa burë! Ka hëndë, sigurisht. Qarë do bërë, veri? Ore, më dhem të gjithë trupi, kur mbaron të diskutimi, mereshin ato vretjet dhe shkoja në shpi, si kur kockat mbinin tokë nga aji tensioni masë, bën një punë, lëshohesh, bën një punë të madhe dhe imaginot të thonë kjo s'bën, që s'na përqenë, përse shumë gjera, do me thënë, asun se dhije se si do shkon të filmi. Bides filmi, po të shikosh, nuk filloj me në një bumë shumë të madhe, po i rezistoj kohës. Po, erdi dalgë-dalgë. Erdi dalgë-dalgë dhe kjo është gjë e mirë. Edhe më kujtojt Qafini theshte që kur ta bëni filmin duhet me ndoni që duhet jetoj 50 vjetë pasit ju ta kryeni. E fakti që ne jemi sot këtu e diskutojmë për të, unë kam kënaqësi. Faleminderit shumë. O, kënaqësia është jona! Është jona kënaqësia. Do të bëjmë një pushim të shkurtër, se u lodhëm e ne duke folur. Do të shkojmë në reklam, dhe pas pak do të kthehemi me një pjesë shumë të rëndësishme të filmit, që është Kolona Zanore, me Lambertin, edhe me gjithë orkestrantët, do të ndani reklam.
akordeon zonore të kompozuar nga Aleksandër Lalo. Jashtëzakonshëm. Do kthem për shumë pak të ty, i dashur zoti Spartak, do kërkoj një gjë tani nga regjisori. Ku jam miri? Ku më ke? Ku më gjen? Më gjen. Po. Irma Libohova, e cila ka kënduar atë pjesën vokale të kolonës zanore. Mos bëri mua të këndoj se do, zhvetisht do ndodhi. Se është e tmerrshme. Irma Libohova nuk pati mundësi të vinte në studio për çështje impenjimesh, por na dërgoi një mesazh video. Dëgjoni mesazhin video të Irmës, pastaj kthehemi. Arditi, përshëndetje ju që ndiqni të gjithë këtë emision. Dhe doja të kisha qenë konkretisht aty në studio, por angazhimet e fundit vitit ma bëjnë pamundur, domethënë mundsin fizikisht për të qenë aty. Të premtoj që do të jem në një emision tjetër, un kam kënduar në disa kolona zanore dhe kam eksperjenca të bukura. Ne kemi folur pak bashkë, ti mund të përshkruash diçka, por më konkretisht do doja që të isha unë në studio, të mbarojmë angazhimet e fundit vitit dhe të jap fjalën që do të jem. Faleminderit shumë, Irma, për mendimin që patë. Bisedoja me të gjithë redaksia, gjithë stafi, i kur gjirohet një film, bisedon, takon të gjithë ata pjestar të realizimit të filmit që kanë betur në Shqipëri të paktën. Se qa do bështë? Dhe Irma bisedoj me mua, ashtu si foli edhe dirigenti Eno Koqo, që ka dirigjuar pikërisht performancën e orkestrës të jashtëzakonshme fantastike të Radio Televizion Publik Shqiptar, që ja falenderoj Dorë Lokas. Kemi katër përfaqësuese këtu të nderit të kombit, se nuk duhet ta harrojmë që është nderi i kombit orkestra, jo. Maestro, si ishte historia e regjistrimit të vokalit të Irmës për kolonën zanore, se ç'në Irma Libohova një? Ka qenë normalisht edhe kolona zanore shumë e spikatur, ku duheshe një soprano, që ishte vokaliza, edhe Irma ka realizu më së mirë vokalizën në kolonën zanore. Për të ndjekur këtë gjën të Aleksandër Lalos të madhë, Aleksandër Lalos të madhë, Aleksandër Lalos. Me sa di që janë regjistruar disa dubla në regjistrim të kolonës zanore, kur regjistruoshi filmat atyre që zakonisht edhe orkestra nuk dinin çfarë kolonë zanore ishte, po thjesht regjistronin materiale. Nuk ishte idenë filmit, se çfarë filmi ishte. Po, dhe edhe po. S'kishte idenë filmit fare? Regjistruosh materiale. Po, vjen parti. Regjistronin parti, po. O burra, dhe regjistroj. Regjistruosh materiale. Shumë interesant. Dhe pastaj Irma që ka hedhur zërin, se di që në atë kohë me Aleksandër Lalon bënte diçka për festival, po bëj gati për festival, në basë kjo ka qenë lidhje. Po, kur bëheshin këto regjistrimet e famshme? Fatikisht, si që realizoheshin në salën e orkestrës të radio që realizoheshin... Të ne, pa tjetër, se ku tjetër. Sigurisht, pa tjetër. Kolona zanore në... Jo, përveç ka, se ka qenë dhe orkestra simfonike, operës dhe baletit. Po në këtë rast është orkestra. Gjatë filmit edhe kolona, kur moment që po ndjeja dhe partet e orkestrës, ishin tema kryesore dhe mënyrat e vokalizës të të Irmi ishin dhe shumë të improvizuara. Në sensin ishim shumë realizime dhe të improvizuara nga formacioni edhe nga Irma, që e ka realizu më së miri. Pra plotësonte vetë arti i artistëve të gjithë gjën për të përshtatur. Shumë më orkestrë. Shumë mirë, se Irma, ndër tjera, ka të reguar që Irma ka qenë briljante leximin e partitura. Po, e ishte, me sa kam digjuar, ishte shumë e përpikte, e sakë në aprimë vista. Dhe pastaj orkestra, kuptohet, nuk ka nevojë për koment as timin, as tëndin, po një nga histori dhe bukurat këti filmi, dhe përsa e përket në base taku e di, dhe faleminderit, maestro Gamberti! Një nga histori dhe shumë të bukurat të kolonës zanore të 3.27.5, është që përsa lidhet me Irma Libohovën, që ishte student, sa kishte mbaruar, dhe më thënë, në akademin, ishte që nuk ndjeva, thatë, një të emocion me skenën, që ndjen këngëtari kur hipën në skenën dhe performonë para publikut, ama kur pash premierën, nuk e kuptova që ishte zërim, nuk e njëja, nuk e daloja. Që thoshte Irma Libohovën, për këtë gjë? Po me premtimin që do vi për filmat tjerë, se Irma ka bërë, edhe ka marrë pjesë edhe në filmat tjerë, në kolonën zanore, kështu që... Tani, duhet të di pak
bashkëpunimin tënd me Lalo? Lalo ishte një natyre prafërt me mua. Rinim vazhdimisht bashkë, edhe kur kishim punë, edhe kur s'kishim punë. Pinim nga një çik bashkë, edhe bënim qyfyre. Pra kalonit kohë miqësisht për te... Ishim miqë. Ishim miq. Dhe vjen, jo, vjen puna e filmit. Gusht, por na bashkonin her pas here filmat edhe kështu, edhe gjatë realizimit pasi mbaruam filmin edhe Lalo e pa, filloi të punonte dhe unë shkoja vazhdimisht në shtëpinë e Lalos, se Lalo ishte shumë miqësor. Bile atje punonin, bënden ndonjë gjë për të ngrënë. Domethënë ishte një natyrë shumë gjeneroze, ishte shumë njeri i mrekullueshëm. Kështu që gjej rastin ta falenderoj, e kujtoj tash që dëgjoj orkestrën, e kujtoj Lalon se si dridhej kur orkestra realizonte partiturën e tij. I merre fryma, i merre fryma. Emocionale, ajo që dëgjonte që kishte dalë nga mali. Shkonte direkt aty te dirigjenti, i theshte ndonjë gjë se i duket sikur kishte shkarë ndonjë gjë e madhe që ne un realisht nuk e kuptoja, po. Me sigurisht, se dallon. Po ai dridhej i gjithë i mbaruar komplet i përqendruar në një mënyrë fantastike. Ishte një natyrë shumë. Dhe mirë, edhe në kohë që do vi me qëra fjale në studiet e ne, ishte, nuk ishte në Shqipëri, ishte pa mundur që të vinte në këtë rast dirigenti i orkestrës pa. Për këtë film, po jo vetëm për këtë, dhe për shumë film atjerë. Kthehemi pak te një nga elementet më të rëndësishëm të filmit për sa i përket figuracionit. Treni, e kësaj ke në titull. Po. Më trego çik trenin miri. Pse jesh do të morësh rrezikshëm. Ndoshta. Unë të thashë bisedova me doktorin. Kërkon të më qetësosh. Megjithatë, megjithëse kam një lloj frike, tani sikur jam më lehtësuar. Atë peshën e rëndë që po më shtypte sikur nuk e kam. Treni 27.5 dhe kishte pa tjetër bisedë në tren. Përveç skenës së çimit që kërkonte Evën që do vinte apo s'do vinte stacion kur të ktheheshin që pastaj nuk erdhi. E keni parë filmin, është kontë të tua tregoj. Dhe duke pasur parasysh që Kinostudio kishte këtë carte blanche gjithandej, ju dhan një tren të plotë në dispozicion? Jo, trenin e plotë, se nuk kishte nevojshme. Një vagon? Tren, po ta deshim, mbas edhe na jemi. Një vagon i kërkuam edhe vagonin e i dhan. Dhe ju a dhan? Qa linje ishte? Shkodër, tamam, Shkodër, Tiran. Treni. Bajtëm më përpara, futëm ato shpejt ato ndriçimet ashtu, dhe pastaj gjatë rrugës i filluam të agjironim. Po, deri sa arritëm Tiran. E mbaruat gjithë? Mbaroj. Gjithë elementin tren? Gjithë atë përmbledhur në një ditë, stemi, në një rrugë? Në interjer të trenit. Po, në interjer? Në eksterjer ishte tjetër gjë, pasaj kur aji e kërkon në tren, pasi është bërë vizita, kërkon këte jande, dhe ato e kemi gjiruar, jo duke marë trenin, po duke respektuar orarin e trenit, vendosëm kamerat e gjitha, aktorin që ashtu se aty s'kishte nevoj, vetëm figurant, do kalonin shpejt trenin. Edhe nuk vinde 7.5 në ato, ishte tjetër lloj treni. Nuk ishte Tiranë Shkodër. Po me tension, se ishte puna që duhej që kombinoj, që të futej çimi, që të shikonte, të bënte, kupton, duhej ndonjë njerëz aty që të bënte me dorë aty nga mbrapa. Domethënë kishte një çik tension se po ti ikte, pastaj duhet prisje të vihet një ditë tjetër. Jo, po, treni tjetër. Treni ikun 75. Jo. Pati punë të madhe për të gjetur vagonin apo ishin gjithë njësoj? Po vagonat njësoj kanë qenë, se mbaj mend eksakt. Mjafton njëri. Njëri, një dritare na duhej ne. Kjo më mirë. Do të thotë ju zgjodh një vagon, ty të dukej bukur ky dhe po, ju ula njëri tjetrin në mendje dhe bëm atë tekstin që filloi thyrja midis tyre dhe ai raporti miqësor. Me, shkurtysh, bukuri. Ka një batut. Ka një batut në film. Zoti Pecani, që është batut që ka historik nga pas. Është kjo batuta këtu, mirë.
Më kërkuat shoku drejtor? Përse nuk e merrni lejen e zakonshme që ju kemi planifikuar? Se jam e zonë, ju e dini me çfarë. Po përpiloj procesin për stabilimentin. Do ta lini. Me këtë problem do të merret Neta. Ju e dini shumë mirë që me këtë problem nuk mund të merret as Neta, as dikush tjetër veç meje. Këtë nuk e vendosni ju. E po dhe ju nuk mund vendosni arbitrarisht sepse jeni drejtor. Unë jam marrë me këtë problem. Kam përpiluar një akt kontroll që ngarkon me përgjegjësi DK. Këtë akt kontroll ju e kam sjellë dhe ju dhe akoma s'po marr përgjigje. Përgjigjen po ju jap edhe një herë tjetër. Unë nuk e kuptoj se si në një situatë të tillë të flakë në rrugë një numër i konsiderueshëm punëtorësh. Akt kontrolli juaj vetëm konstaton, nuk jep asnjë përgjigje. Pse çfarë jemi ne? Një bankë perëndimore? Se qa jemi ne, bank përëndimore, jemi ne, që të herim të flakim njeri u edhe për lekët? Patut që hëngri shumë diskutime, hëngri shumë diskutime, midis meje dhe qimit. Se për typ të dotë edhe, po nuk e them dotë, po nëse. Po, duket budalik, se ne nuk ishim budalim, pa mërësi që bënim firma, po, që është kjo është idiotësi, bank përëndimore, në tishtë, ta thot një drejtor banke, thjeshtë ç'a jemi ne drejtor bank perëndimore nuk qëndron kjo. Ora, po kjo është në psikologjinë e përgjithshme që atyre i duket që banka shqiptare ishte banka më mirë në botë, ne këtë duhet mbështesim. Se ndryshe do thon ku keni vajt. Kështu që unë si slogan i keq vendosa ta le për të bërë si thua qefin atyre që ne jemi para bankave perëndimore. Tani ti e? Por problemi... Ti erdhe në program për të na treguar gjëra për filmin tënd që ne nuk i dirim. Tani më lejo mua të tregoj një gjë për filmin tënd që ti nuk e di. E di kush të ka futur në sherr me Çim Xhepën? Durim Neziri. Ai e di e këtë. Durimi ka gisht të ka futur në sherr me Çim Xhepën, se më thau, Durim më falj, nuk e mbaja dot. E fryvi, e fryvi. Edhe zeshte ta gjironte. Nuk do. I thashe bëjmë një mërbur, pastaj shojmë e bëjmë pa, shojmë e presim, e bëjmë me zore e gjirovi, edhe kur e ka thënë, a i e di si e ka thënë, se ishte fiksuar që të mos e theshte. Edhe, thot edhe kështu, e qërë, bakë, e kemi njerëzi për parë. A ka pasur momente tjera gjatë këti film, apo filmove tjerë, që batutat kam pasur këtë problematik dhe janë ndryshuar? Në gjyrim e si për të them. Skena të tëra. Skena? Skena të tëra. Po në treni 27.5? Si në treni. Në këtë film? Në këtë film, në këtë film. Kënë shuar skena të tëra? Skena komplet. Për shumë, skena që gjyrohet në Gjinar, atje me atë dhelpërën e me... Me qarkun. Me qarkun e me dhita. Ma të kam kritikat e mija se kene vrarë dhelpërën e shkret dhe kene kapër me qarkun për teta. Ja shëruat, e quat e spitari veteriner i regjimet populore. E kishim marrë doktorin aty, kishim kujdes. E paguat dhelpër? Ishte dhelpër e këtyre. Ore dhe dhelpër në jepin edhe arrit kërkonim, e shu. Jo dhelpër në që si të problem. Prit një javë, prit. Skojta marrë erda. Që kemi hegjur me atë ku të mbanim, ku të jepim se sa të vindet dita e gjerimin, dhe atë skene kemi ndryshuar komplet. Edhe skenat finale, bires ditë në fundit që do gjirojmë i disë Gjevdetit edhe Çimit në atë momentin e fundit që aji e thot edhe ti brut e bërë, gjitha të skene ne kemi ndryshuar, ajo ishte e menduar të gjiroj një ditë për para, po me shumë njerës, ishim pregatitur mishje, pjatët e gjitha. Unë takoj në gjati, unë e i them në gjati, nuk jemi mirë. Skena që ne do gjirojmë sot është kotë fare edhe në i prish gjithë filmin. Duhet të i qëndrojmë pikërisht në atë emocion që kemi njësër. Po si të bëjmë, ishim bërë shpenzimet më dha, ishim figurantët, ishim vajtë në 100 veta. Do të anullojmë, nuk e prishim filmin, e thash. Të paguajnë atë punë madhe. Se mos janë të mjetë lekët. I ko paguaj, o? Po mirë, po, u bërë shumë mirë nga qishtë. Ju se dini si qishtë, nuk mund të gjukoni të një, po... Jo, ne kemi besim, se pos patë besim. A i moment ishte moment shumë delikat. Ne gjatë ju tërë natën punoj, të nesmen madha mua, jadash aktorve, edhe gjiruam, po edhe atje e lakë. Do me thënë, jam bërë shumë ndryshime gjatë, e kisha pranë gjithmonë e gjatë i unë.
për çdo ndryshim, se aktorët ka tekste që nuk i ngjisin. Nuk i rrin, themi. Edhe kishte edhe probleme se ata janë të një niveli. Edhe njëri deshte një tekst, kur e fiton të ai tekstin më të mirë, këtë tjetër se kanë... Klasin për ndryshimin dhe Xhevdetin. Ndryshimin dhe Xhevdetit, edhe deshin atë pozicionin e vetë emocional. Edhe ishte shumë problem që ti knaqje të dy palet me i fjalë që ti ishin në një pozicion të mirë. Qartë, se kur janë dy të rëndësishëm, ato duan atë pjesën e tyre. Spartak, ka... Me që jemi të roli dhe të aktorit, a ka qenë ndonjëherë problem teatraliteti i skenës në xhirim? Edhe kam fjalën konkretisht për këtë skenën tani. E po të pret. Unë mendoj që duhet të takosh. Nuk ka kuptim kjo që po bën. Alo? Po, këtu është. Urdhra. Adim. Nuk t'le mërru unë që po të pres? Të gjotë leva. Mu më erdi keqë. Më erdi shumë keqë. Mu nuk jam të sjellë mirë me të. Po ti duhet më kuptosh mu. Ishte e pabesueshme. Ishte diçka që unë nuk e përtypje dot. Alo? Pse nuk përgjigjesh? Alo? Të gjotë leva. Mu më mbrëm nuk më zinë dhe gjumë. Vetëm ty të kisha në qërë. Njeriu ka dhe qaste të opësie. Ka qaste që nuk ka dëshirë t'i kujtojme. E t'leva më dëgjon. Nuk kam nevojë të flasë më. Tu t'pres këtu poshtë. Lere telefonin, le të flasë kë. Po. Le të vazhdoj. Se unë jam me shokun tim tani me Çimin, që jemi reat, miq, dhe po bëjmë obet. A... Ishte i vështirë balancimin skenës, që në një anë ullur Eva, pastaj Çimi duhet të qoj, se Çimi të regon diçka kur qojt aty që ke fletë në telefon. Gjithë ideja ishte që ai të ishte në mes të skenës. Edhe prezenca e tij në përmjet zërit dhe telefonit aty në mes, aty telefonit të zi, që në fund fundit në një moment të vështirë ai nuk i qëndroj ashtu si duhet, pa çka që kjo i theshte që nuk është kështu e tjera. Do të kesh besim të kuon. Do të kesh besim të tjera. Ajo kuptoj që nuk ishte ky njeriu, por do me thënë, ose njeriu në vështirësi kuptohet, të dalohet. Kështu që lidhja që kishte filluar mes Evës dhe Çimit dhe telefonin në mes, ishte një zgjidhje kinematografike që në përmjet zërit dhe telefonit të zi të shtrirë, që është si thuash i mbaruar nga kjo histori, ata fillojnë e ndjenë që janë më të fuqishëm në këtë pjesë të miqësisë që kanë nisur mes tyre. Ishte i vështirë realizimi teknik i skenës, në shesh, në montazh, pastaj në... Ka pasur, gjithmonë ka vështirësi. Dubluar, besoj. Edhe, po, atëherë dubloj. Atëherë po edhe vetë telefoni, nuk është se dikush fliste. Po, edhe skenat, se ajo kamera që keni diku atje ju, ato bënin zhurmë. Shumë. Edhe ne ishim të detyruar që ti dublonim edhe u mbiste filmi nga... U mbiste shumë element të rëndësishëm. Ti e ndiqe Spartak dublimin? Po, pa tjetër. Shkoje pa tjetër? Pa tjetër. Dhe ishte e vështirë, ti shpjegoje, e vështirë, aktorët janë aktorë, nuk diskutohet, po Spiro Dunit ti thoje, shiko, skena është kështu e tillë, reagimet tyre është... Jo, ato e dinin skenat, e dinin gjërat, sepse po ata aktorë janë, po gjithsesi mund të korrigjoje disa gjëra në qoftë se nuk ishte bërë mirë, po më e shumta ishte që të sillte dëm, dublimi sillte dëm, nuk... Se ulte intensitetin dramatik të... Tjetër gjë është pjesë reale dhe tjetër gjë ta ribësh veten në një pozicion. Nuk tani për shembull është shumë më mirë me këtë gjërim.
edhe pak në mbeti, nga 3:27:05. Reklama. Qënë korona të nërët e filmove që falenderoj që është gjithmonë e gatshme që të në knaqin eve, se unë i pari jam a i që knaqin tu në studio, pas ta dhe besoj dhe shpresoj, po besoj se po gjithë të tjerët në shtëpitue, edhe njërë për orkestrën, faleminderit që më nësëm. Në pjesën e fundit fare të programit, fatkesisht, Zoti Pecami, duhet të hymë tani të elementi human. Thellë. Ndryshe nga kohët tona, në këtë film kishte ato që tham, janë ato momente introspektive, sidomos pjesa e shoqërisë së ngushtë midis Ndriçim Xhepës dhe Xhevdet Ferrit apo Astritit dhe Martinit. Rolet në film. Edhe pastaj implikimet që sjell zbulimi i Etlevës që letja tani 116%, po. Si ky pasazh për shembull, nëse nuk e mbani mend, do e kujtoj tani. Shiko se që më ka bërë ajo. Lexoj, lexoj. Që më shikon ashtu. Ne duhet ta detyrojmë atë që ta gris, ta zhduk, ose ta anulloj këtë proces. Dëgjoj mua tani. Do të shkojmë bashkë në komitetin ekzekutiv. Ti ke kërkuar para pakosh që ajo të largohet nga banka, apo jo? Kam unë një vend për ekonomiste. Nuk vi dot, Martin. Çdo të thotë kjo nuk vi dot. Nuk kam se si të vi. Kur kërkova largimin e saj, të them të drejtën kisha mendim tjetër për të. Ai mjeku, ai idiot e krijoi lëmshin. Unë isha me të në Tiranë. Ajo ka një tumor, e kupton? Po mirë më dhe tumor letë keqë më duhet mua. Pse të rjetën pyjeve do rrapate mund? Ti e di që opinion kanë për mua në rrethë dhe në qendër. Ti e di dhe se që propozim është bërë. Tumor. Do të më shpifet edhe mua një tumor që... Po mirë ti e kupton apo nuk e kupton se në qendër jam. Unë kuptoj. Po ti e kupton se ajo ka të drejtë? Ja të keke jetën time. Kur të hedhësh firmën tënde, te ke emërim hidhë dhe firmën për mua. O
Martin. Tare, kjo bisedë shokësh ku njëri ka përsipër këtë mirëqenien themet të bankës, pra soliditetin, qëndrueshmërinë e bankës së shtetit, dhe tjetri ka merakun te vetja që ka dhe këtë rritje në rol në karrierë, themi se i ka thënë nuk ka takuar familjen, nuk ka takuar gruan, fëmijët, për t'i dhënë përparësi punës, pra për t'i investuar për vete për t'arritur diku tjetër. Nëse do e hasnim, se në atë kohë besoj ishte gjë normale. Në atë kohë ishte gjë normale. Që t'i e këtë lloj prioriteti, sidomos në pelikul. Edhe shoqëria ishte më ndryshe, ishim më miqë, atëherë kishim më tepër miqësi. Mirë, po flas. Po edhe frika. Po flas më shumë për filmin. Po, domethënë miqësi, po edhe frika që nuk thuhet nga Çimi, që se Çimi e bënte për dy probleme. Një që kishte moralin e vet të punës, që bënte që e shikonte që kjo punë duhet ndalohet. Sepse sjell dëm të madh edhe po kishte edhe përgjegjësinë tjetër që nëse e merrni vesh mund ta ngatronte gjithë historinë. Dhe pozicioni i tij ishte pak i vështirë që të arrinte që të godiste shokun, edhe që kishte dhënë fjalën edhe kështu. Kështu që ishte një pozicion i vështirë që Çimi duhet ta kalonte të gjithë këtë nëpërmjet një heshtje folse, si thua, që heshtja e Çimit në fund fare kur ai e godet, nuk është në gjendje të thotë asnjë gjë. Ndahet me pikatore kush e ka fajin dhe kush se ka fajin. Është një raport shumë... Ataj, Ndryqim Xhepa dhe Xhevdet Ferri, ishin shok realisht në jetë? Po, ishin shok në jetë. Kjo të ndimon të ty, si regjisore, për komunikimin me dy shokët për t'i shpeguar situatën? Po, më ndimon të, kjo më ndimon të, sepse edhe unë isha jam në shoqërinë e tyre, unë me Çimin, për shumë, po, nuk e di sa filma, 5-6 filma duhet kemë bërë, edhe kështu që kemi misi. Unë nuk kam problem me këta aktorë, sidomos me këta dy aktorët që bëhet fjalë, më ndihmonte. Ato të thash, problemi tyre ishte që në mënyrë të kujdesshme vinin tek unë edhe më kërkonin ndryshime për të pasur superioritet njëri nga tjetri. Edhe kur rregulloja Gjotën, Çimi e ndjen të theshtë, po pritë se nuk këtë tekst kështu, po duhet qaqëndrimi. Po unë. Hajde t'ja gjesh të kur janë kështu, që duhet shumë kujdes me këta dhe duhet që të besojnë për se ka shumë rëndësi me aktorët që kur i merë, ata të kemë besim të ty. Në qofë se nuk kanë besim të ty, nuk funksionon. Nuk duhet që kur ti t'i thuash që është keq, ata të besojnë që është keq. Edhe kur t'i thuash që është mirë, ata të besojnë që është mirë. Edhe kur duhet punuar. Kështu që me këta jam marrë shumë mirë. A do të ndodhë sot, nëse sot vjen një skenar dhe ka thuajse të njëjtin linj, do e bëje dot, si do të gjiroje sot? Këtë pjesë, këtë moment ku... Sot ndryshon gjërat. Sot e di si është puna sot, gjithçka këtu ndryshon, sepse sot është bërë paraja, ka dalë paraja në dritë. Atëherë njerëzit luftonin për moralin, luftonin për një flamur, për një... Për të martuar çupën me atë që kalen shtatë. Po, edhe ky ishte... Kurse tani gjithë të marim pozicionet, po të qatë fitoj. Edhe një rrasë së ky do ishte ndarë me styre sa lekë. Pra, do ishte shumë e shkurtër biseda. Biseda do ishte... Çimo, tashi nga ato, Çimi do ishte pasuruar. Çimi, po prit me t'i opi, hapim një gjonë e asajt. Po. Se gjynof. Po, gjynof. Po qatë duesh, dhe t'jepit, po deshe dhe asaj, po unë s'kam pun me të. Për para se të falenderoj për pranin, duhet të bëj vetëm një pyetje. Cila është vepra e radhës që do shohim nga Spartak Pecani në ekranin e madhë? Me shpresë, unë kam paraqitur një projekt shumë ambicios, të Fatos Kongolit një roman, Lëkura e Qenit, ndoshta e ka lexuar dikush. Ajo është një nga romanet më të mira të tij, është punuar me shumë dashuri skenari, edhe shpresoj që... Ka shkuar për konkurim, besoj, në ditë distancë, në qëndër. Unë e kam mbaruar punën time, dhe e ka qëndra. E ka qëndra ndorë. Miri, hajde tu. Qëndra!
Se vetëm në kura e qeri ku dhjumë sa shmime ka marë. Si liber. Imaginoni skenar filmi. Edhe si skenar e kemi quar edhe duhet ketë, sështë për t'i thëmë, po janë shumë shmime të para. 15 ose 20 shmime, ku do që vetëm me shmime para. Qendra! A. Të shpresojmë. Që e mungon kinemas shqiptare tani? A, shumë gjera. Më thuaj tre më të rëndësishme. E para për kraja, nuk për krahet. Nga kush? Nga shteti? Nga shteti. Qendra! Qendër tjetër kë? Jo, qendër. Jo, qendër e darë. Jo, qendër tjetër. Jo, e darë. Tjetër? Tani duhet vendosin një skanas kryetarë. E ka ne që kryetarë është pa drejtus. Të ven një drejtus që të funksionojë. Qendra! Aha, dhe treta? Dhe treta të votojnë për mua në bordi. Qendra! Qendra! A, tani! Oj! Ishte me ne, një e regjizorët, me më shumë filma në shpatullar në supe, regjizori i 327.5, që nga të nëgode projektin e ri, Spartak Pecari! Faleminderit shumë juve në studio, faleminderit shumë Taku, faleminderit shumë artistëve të orkestrë, faleminderit Djemve, faleminderit Mirit, faleminderit Endrit Zibrit në montazh që gjithmonë në zijetën, faleminderit Lencit dhe Gires në grafik, faleminderit Fridës Atit, ka rova njëri, pa rova njëri dhe thëmë episodin tjetër. Shihemi dhe shtunën tjetër në kur gjeroj një film e tjetër film, shqiptar, që e njojnë për mëndë shka fillim e në fund. Faleminderit në atë në mirë.